Kryeministri Nikola Gruevski e cilësoi si manipulim brutal dhe qyqar të opozitës pretendimin për falsifikimin e pasaportave. Gruevski theksoi se është i pamundur prodhimi aq masiv i pasaportave, siç dukej në pamjet e publikuara nga revista Focus, dhe se një vepër e tillë është pjesë e fushatës së zezë të LSDM-s. Gruevski madje tha se opozita nuk mund ta fitojë pushtetin në këtë mënyrë, as në zgjedhjet e ardhshme, të cilat sipas tij do të vinë shumë shpejt. Ata janë të fokusuar plotësisht në fushat të zezë, spekulime, montazhe, manipulime, pasaporta. Dikush më përmendi para disa ditësh se makina që i prodhon pasaportat peshon 1,5 tonë. Ata tregojnë pamje të makinave që ngjasojnë siç e kanë, dhe njerëzit duan t'u besojnë, është shumë e ulët. Dhe pastaj do të fajsojnë dikë tjetër, kur do t'a pësojnë disfatën e tyre të radhës, ndërkaq do vi shpejt koha e zgjedhjeve. Pastaj ky është fajtor, ai është fajtor dhe vetëm ata nuk janë fajtor. Gruevski tha se është absurde të pretendohet falsifikimi i 200.000 pasaportave gjatë zgjedhjeve, pasi një gjë e tillë shumë shpejt do të dilte në pah, qoftë sikur të ishin manipuluar 20 pasaporta. Është një përpjekje brutale të imponohet faji se ka falsifikuar 200.000 vota, se fitoria ka qenë e tyre, por dikush ua ka marrë. Sot 20 njerëzve t'u japish pasaportat të tilla do të merret vesh, e ku 200.000 njerëzve? Nuk ka shanse 20 njerëzve t'u japin pasaportat të tilla dhe të thuash të shkojnë të votojnë. Dikush do të tregojë dhe do të del gjithçka në shesh, e ku t'u jepni 10, 50, 100 apo 200.000 njerëzve? Kjo është absurde. Nuk e di se si dikujt mund t'i shkojë ndërmend të falsifikoj 200.000 vota. Kjo është larg mendjes. Nga ana tjetër, Alsat më mëson se prokuroria publike tashmë ka iniciuar procedurë për hetimin e rastit. Respektivisht, në përgjigjen drejtuar televizionit Alsat nga ky institucion, deklaruan: prokuroria publike ka marrë në dorë materialin video të incizuar në CD. Prokuroria publike e Shkupit ka urdhëruar Ministrinë e Brendshme të kryej ekspertizë digjitale dhe të grumbulloj të dhënat e nevojshme. Megjithatë, nga LSDM-ja theksuan se sot u zbulua se kush ushtron rolin e prokurorit, organit hetues, gjykatësit në këtë shtet. Me deklaratën e sotshme, Gruevski vërtetoi se askush më mirë se ai dhe bashkëpunëtorja e tij Jankulovska nuk kupton nga funksionimi i makinerisë. Sipas opozitës, deklarata e Gruevskit përbën presion klasik ndaj prokurorisë dhe është dëshmi klasike se në Maqedoni nuk ka institucione, por është vetëm Gruevski dhe VMRO-DPMNE-ja.